Sepse Emir Tahiri del nga burgu, gjykata e Elbasanit ka pranuar kërkesën e tij dhe dënimin e mbetur do ta vijojë në shtëpi. Ish ministri Brendshëm ka paraqitur dy akte ekspertiza mjekësore që vërtetojnë se bashkëshortja e tij është e pamundur të kujdeset për dy fëmijët e mitur. Një tjetër argument që paraqitet në kërkesë është edhe ndarja nga jeta e babait të Sajmir Tahirit. Nisur nga këto fakte, ish ministri ka kërkuar që të përkujdeset për dy fëmijët e tij. Vendimi për dalje nga burgu i Kosovës në Lushnjë është marrë nga gjyqtarja Matilda Fetahu. Avokati i tij Max Haxhia ka shpjeguar pesë argumenta ligjor që çuan në marrjen e këtij vendimi. Vepra për cilën është dënuar kërkuesi duhet të jetë rrezikshmëritë të ulës shoqërore, kuptohet që është dënuar për shpërdorim detyre. E dyta, vetë personit paraqes rrezikshmërisë shoqërore të ulët. E treta është të ketë ngelur më pak se 2 vjet. E katërta të ketë fëmijë të mitur në ngarkim, që i ka 2 fëmijë. Dhe pesa është një bashorti që është në kushtet që s'është domethënë që nuk është i dënuar, duhet që të ketë ose të jetë në pamundësi shëndetësore. Max Haxhia, për të kundërshtuar lënien në burg të Tahirit, tregoi një batut mes ish ministrit dhe një të sapoliruari nga burgu. U lirua një person me precedent të theksuar kriminal dhe duke dalë tha zoti Tahiri më vjen shumë keq tha dhe shumë turp që dal unë dhe rritin në burg. Ish ministrit i kanë mbetur edhe 1 vit 8 muaj 15 ditë nga dënimi. Sipas vendimit të gjykatës, Sajmir Tahiri mund të dalë nga shtëpia vetëm për plotësimin e nevojave të domosdoshme familjare. Por më parë, ai duhet që të marrë leje nga shërbimi i provës me të cilin duhet të mbajë kontakte të vazhdueshme. Apeli i gjykatës së posaçme dënoi Sajmir Tahirin me 3 vite 4 muaj burg për akuzën e shpërdorimit të detyrës në lidhje me dosjen Abilaj, pendimi i dhënë në shkurt të 2022-shit. Betejën me drejtsinë, Sajmir Tahiri do ta vijojë në gjykatën e lartë. Ish ministri kërkon pafajësi, ndërsa SPA kërkon dënimin e tij për trafik droge. SPA ka kërkuar që Tahiri të dënohet me 12 vite burgim. Në shkurt të 2019-s, Tahiri mori panderu nga Prokuroria e Krimeve të Rënda pas publikimit të dosjes së Prokurorisë së Katanjës për grupin Abilaj. Nga i tij u ngritën 3 akuza shpërdorim detyre, pjesëmarrje në grup kriminal dhe trafik droge në kuadër të grupit kriminal. Gjashpallës e vendimit në shkallë të parë, toga të zeza bërë një kualifikim të veprës penale dhe dënuan Tahirin për shpërdorim detyre, duke i dhënë pafajësi për akuzën e trafikut të drogës.